Ekstra qmime në Interex, këtë javë do të gjeni. Mish i bar 2 kg, 4 euro 99 cent. Vish levudi 3 plus 1 gratis, 79 cent. Qaj e mona 3 euro 65 cent. Sheqer beta 2 euro 59 cent. 7 days mini double 69 cent. Ice tea 69 cent. Big Eagle Classic 29 cent. Pasta për dhëmb Colgate 89 cent. Zbutës për roba 1 euro 29 cent. Shka Lore 1 euro 19 cent. Pushimore 6 euro 29 cent. Set pjatash porcelani 8 euro 29 cent. Trenerka për vajza 5 euro 99 cent. Pijame komplet për femra 4 euro 99 cent. Edhe shumë produktet e tjera do të gjeni në fletushkën Interex. Vizitoni faqen tonë në Facebook Interex. Ekstra lir.